Sigurisht që këtu është 77 vjet që ka dhe pjesën e dhimbjeve njerëzore, por siç thash, edhe efektet e saj mbi shkeljen e të drejtave të njerëzit, dhe ne jemi këtu për të bërë një thirrje për të gjithë opinionin publik, qeverinë shqiptare, mediat dhe këdo, që mos të harrojnë çamrin, sepse çamria është një pjesë shumë e rëndësishme dhe që plotson hartën identitare të kombit shqiptar, është i padrejtësi që është bërë mbi shqiptarët dhe harresa është vazhdë e padrejtësisë, do të thoja. Por sigurisht që është momenti që të ngrejmë zërin edhe kash i heshtjes nga politika shqiptare për çështjen çame. Dhe të heshtesh për çështjen çame do thotë që të pajtohesh me këtë padrejtësi të madhe historike. Dhe kjo është arsyeja pse unë dua të theksoj me fort që rikthimi i çështjes çame në parlament nëpërmjet deputetëve të PD-s padyshim që do tentojë që ta thyë dhe nuk do të heshtet më për çështjen e shqiptarëve të çamrisë.